Ditët e fundit, vizitat e kryeministrit të vendit në Durrës, Edi Rama, kanë qenë të shpeshta, duke nisur nga prezantimi i projektit të portit që pritet të shndrohet në turistik për të vazhduar në takime të ndryshme, nga ku ka folur për sukseset e subjektit politik që ai driton. Gjatë një takimi me të rinj, kreu i qeverisë ka zgjedhur të falenderojë patronazhistët për punën që kryejnë. Kanë zbuluar fjalën patronazhist edhe e sjellin vërdall, duke e deformuar kuptimin e saj për faktin se ata nuk e din që Partia Socialiste është një familje ku të angazhuarit brenda familjes punojnë vullnetarisht, punojnë mbas pune, punojnë mbas shkolle, punojnë duke marrë nga koha e tyre e lirë për të mbuluar territorin shpirtëror të këtij vendi, për të pasur në komunikim të drejtë për drejtë njerëzit e zakonshëm të këtij vendi, qytet në qytet, fshat në fshat, lagje në lagje, derë në derë, sepse betejë e përditshme e Partisë Socialiste është betejë për të fituar mendjet dhe zemrat e njerëzve. I renditur i tetit në qarkun e Durrësit në këtë zgjedhje, kryesocialisti ka deklaruar se objektivi i të majtëve është të fitojnë 8 mandatet.